Kryebashkiaku Erjon Veliaj vlerësoi një grup të rinj që u bën pjesë e projektit për zhvillimin ekonomik të Tiranës. Përkohë gjithmonë ka stresuar ideja kur thoshin të rinjt janë e ardhmja. Si ishte si një mënyrë me të përcjell, mendoj që se ke radhën sot, po duku pas 100 vjetësh kur të të vi radha. Edhe vetëm një qytet ose një vend që thotë të rinjt janë e tashmja, jo vetëm me statistikë se është 50% e popullsisë, por edhe për faktin që është pjesa më kreative, pjesa që merr më shumë risk, sidomos në këtë fushë për sipërmarrja. Lumturohem kur bashkia jon fokusohet te rinia edhe pa filluar ende viti i kryeqytetit evropian të rinis. Njëkohësisht Veliaj u kërkoi të rinjve të jenë po kaq këmbgulës dhe të mos dorëzohen për para pengesave që mund të hasin në rrugën e tyre. Pyetja tani është nuk është për aftësitë teknike, pyetja është për karakterin tuaj. Kemi karakterin? Se unë besoj që pavarësisht nëse quhet biznes apo politik apo menaxhim i qytetit apo këngë, të gjitha janë akte sipërmarrje. Pra ti thua, filloj nga zero, duke që naskushi për të bërë dikushit te kjo fushë. Pra në vetvete se cila prej këtyre fushave është një akt sipërmarrje. Po tipikisht i shkojnë deri në fund dhe ja dalin me sukses ata që durojnë minorancat e zhurmshme. Në fund kryebashkiaku Veliaj shpërndau certifikata për djemtë dhe vajzat që u bën pjesë e këtij programi mbështetës së Bashkisë së Tiranës për iniciativat rinore.